Gerade zu der Stuhl hält sie die Tanach, Düsen sollst du mal lieben, noch mehr den Rechal. Düsen hat am Düsen, sie kur noch gedient, Kuschko im Kosovaret, sel Kosovo prie. Düsen hat am Düsen, sie kur noch gedient, Kuschko im Kosovaret, sel Kosovo prie. David Katushkoi, dit am bătăr na, Dusin valte de dit, nu mă lăn răca. Dusin atun, dusin, sigur nu te din, Ușkoi nu ți na hăt, sau nu ți nu plin. Dusin atun, dusin, sigur nu te din, Ușkoi nu ți na hăt, sau nu ți nu plin. Potenziten het sie die Nacht, und Düsen sollst du mal lieben, nur ne längere Nacht. Und Düsen hat und Düsen, sie kur nur für die, Kuschko in Katowale, sel Katowale. Und Düsen hat und Düsen, sie kur nur für die, Kuschko in Preschewale, sel Preschewale. Дочко е прито. Згодвам ме не, хеч, сама па дочко. Јо, доа да рагуваме зема. Та ви уне не се ре рагуваме зема. Јо, ужем бабе. Колку ме флеја? Море веќе лед вијане бабе. Се флејам те на, баш ке ме бабе ке ме фија. Хајде зема, хеч пишу. Обонова се мобрамера. Обонова се е крковано школно киште, па стај шкован шпија тој е джета. Ой, сото, зачек шин баш да пи. Лом, лом, ду се не баш кси кшин леон, посикан мујт мараш да. Ја, ја, се кад мене ме на леон рехат. Мере си пило е пило. Хајде шпите. Хајде се. Кјо, ма сешт? Па оприндарите шчипс. Ти шкова да и море? По шкова. Si poate guzim? Te cam zăm dimos ea frumos așa și tăpie. Aia tinsă și cam un tăpie lângă chio. Zbărte, nu poate ce are, Pașcu. Nu poate ce are? Eu, nu poate. U vă nu prea școlă. U bomera, gle școva în școl. Psu se-a ta se fără schiște și nămsim. Dole a rugve, pă cu tăgei. Pasai mă cui tu de școva în aștăpi. A tu e geta mi de zdome, ește ștrir de ceante. Mie mir, nu pas că pas ce are. Ruaj, si ishte shtëpia, ma fshin bastis. Ma s'pyt, po qka këshin dit me balon, po dysene bashkë të këshin lan. Të jim më rende, jam ljot që tri orë jam në kamë. Po isha,
Më thamë të paracitëm nesër. Kërkova të vizitoja dhe i lirën. Ishtë në ndërguar në Smirkovnicë. Smirkovnicë është lërgë? Jo, no. Afër Mitrovicës. Kur dua shkojnë dhe vizitoja? Nëse do shkojnë të dilë. Qenë ka bërkeq, po kanë frikë më spojrojnë atje. Për kundra zi. Më mire ka atje se të jetë mbyllur në Birutës. Tërë ditën është në ajër të pastër. Qysh? Në ajër të pastër. Atje nuk i lënë të rinjë të brënda, më djallë. Por i detyrojnë të punojnë fizikisht. Oh, edhe ma keqë. Aj kur s'ka punu? Dora ati kur punë të randë s'ka prekë? Lere menë se vetëm hajri bënë. Kohën e fundit ka qenë dhe medal pak. A hangrë shqipja bo? Pak, dy kafshore. Të hamë edhe nesë uftofë. Alo? Po? Unë jam bashkëshortja bashkimi. Nana? Për mirë është? është pak e lodhër, po... Kështë? Në regu, këtë mërërani. Bashkim? Ti e pas këtë thirë doktorin? Cilin doktor? Nuk më tha emri. Vetë më tha këtu ambulanca private dhe me njerë pyte për zonjën drinë. Tha bashkimi më ka thirë se nuk e ka nana mirë. Unë jam mirë? Për mua pas këtë thirë mjekun? Jo, nana, nuk i kam thirë mjekun. Ky duhet të jetë doktor Islami. Nuk ka dashur të prezentohet, sigurisht e ka ndo një bisedë me mua. Po dalë dhe po e presë në Elbore. E ju shkoni hani buk, pastaj do të vim unë me doktorin të pim nga një kafe. Po pse në Elbore, fëtë njerë ju në mrenda, nuk është i huaj. Po borri ka sy. Vesh nuk ka. E pastaj do të vim dhe të pim nga një kafe. Se po unë është urgjente. Pas ke bërë mirë që pas ke dalë në borë. Dalini, ndo njësa një ri? Azi, a zakonshme bisimi është bërë në rakë për vajzën. Po frigohet se mos po mërzitet vajzë dhe po kërkon t'ja dërgoj ma tje ku është e i. Kusht t'ja dërgoj? Nuk mundëm. Mua më duhet të paracitëm në polici qdo me nxez. Pastaj nëse na përcjellin mundën edhe me zbulu fshatin se kum shefet bislimi. Ashtu mendoj edhe unë. Ti u paracitës në polici? Po isha me avokatin tim, me Bajrami. A ta përmendën bisimin ose mua? Sot nuk bisedoj askush me mua, me thënë të paracitëm nesër në orën 10. Nëse ne përmendin, kujdes, mundet të bëjnë në një kur. Po bisimin thuj se nuk dëgjë, por këtë dëgjuar se ka dalë dikur në Evropë dhe asgjë tjetër. Por mua të rëgoju drejtë, më e sigur. Si po ja bëjmë punën e Shqipës? Po që fjalë bisimin se më mirë që Shqipja të mbetët këtu ku është. Po i them se është adaptuar mirë te ky. Përkundrazi, nuk është adaptuar fare. Gjatë ditën e gat as nuk han, as nuk pin. Nuk i interesojnë librat, lodrat. Doktor, po jeton e vetmuar. Duhet t'i jap diçka për qetësim. E tash po hin brenda, nëse na shikon dikush, le të bindet se ka marrë për vizitë mjekësore. Ka u bo me automobil? E doqem. Po po, mundhim të automobil. Po, gabova që nuk e qovët e nimikimi atje. E kisha lyjë për marak. Ja kisha nru tabelat dhe ishbojri. Shpesoj se se ke për një marak. Po ma hitën besim. E doqem për marak. Mlo dhe më kronët thotë. Ka mujtën. E të mullu mirë. Pasaj tja... Derdhem një bidon benzin për Sipri, tja futem zjarin. Shosh, qëfar si shkon të flaka për vjetë. Pasaj, ata heka që metën, i hudhën me i kamujtën në përbjeshkë. Pas këtë bërë, fort mirë. Fort mirë pas këtë bërë. Mirë, bislim. Djalim sot ishte në Mitrovicë. Më thasën stanë tërgë, kishte shumë milici. Ushtri, kamiona. Kamionet të ishin skaj rrugës, të gjithë të mbulun. Dëgjo, duhet kemi kujdes.
son të mund në gjithën të na. A ti shka gjithë? Unë e ti po shkojnë, po vjenë dhe ti. Shko një në përje dhe pak qëto. Mirë. Hajt, nuk vënë. Mirë. Hajt, i falim dhe. Frikuash, ha? Jo, nuk po frikuojm, po... po mërzitim ka pak. Nuk ke... pse frikuash? Këtu... milicia nuk vin. Ha. Nuk u gjojnë. Edhe ushtria... kur vin këtu ndonjëherë për manovra... ha? E gjojnë bjeshken me topa dhe... shkojnë. Po, po... falë ti... a je këti fshati ta ndonjë fshat tjetër? Së të kom pa më pa? Ajo, ajo, i këti fshati jam. Po nuk ke pas se kur më pa se... ka tri dici jarë dhe këta qysh nuk po t'lon medaljas në barë. E u qudita kur t'parë. Jo, jo, asë kush nuk bandalon, po më vetë nuk po dalë. Po kam frikë mësë po më shetë dhe kush që nuk do të më shetë. He, ju të shërit, menoni kur t'vini kon malë, se këtu ju hanë arushë, ha? He, nuk e dini se këtu jini matë sigurët, se na të Prishtinin t'uj. Po, po, veç, na në Prishtinin jemi shumë, e nuk bërë tash mu që u krejt Prishtina me dalë jashtë. Po, dhe po, me bo marrë krejt këtu, po, veç të anjo si frikuat si ti, ha? Uuu, me bo marrë krejt Prishtina këtu, po, najtut një gjone, najtut një fmine. Hajt, hajt, Raman, hajt, hajt se për ti hanë uj ku deli. Hajt, shko se keni ne bisedu një qka. Pa, shkova, shkova, veç, po, ta qiv me full me këtë muzafirin, po. Hajt, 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 hajt që deli, po, po shkoj në ta. Rrata, vada. Rrata. A të mërziti, por? Jo, jo, Silio. Kush është këtë burë? është pak i krisur, si ka punë bashkë në të rezi. Po, nuk është të keqë. Vrejta, vrejta. Folke pak kodër mas bregu. Pa me gjitha të kishtë në disa fjallë, for që lume dhe me vend, ha? Po, që i ti idhë është aji. Vjen në përoda në katon. Ullet ati duku mas dere dhe nuk e fjet as një fjallë. Kur ne, nod, fillojnë në një bisedë, fillojnë të ndajmë do një pleshni, pas e pleshnojmë mire mire dhe mendojmë që e kemi pleshnu mas mire, qotë Ramadani e fletë vetëm një fjallë dhe në qetë kretë pleshni nëjë. I ti në sej, po. Masasyl, ata djemë që i dërgojnë Prishtinë, nuk u këthynë, e? Pa herët është, vinë ata, vinë, kam ramja vinë me siguri. A si nuk u thetë asë jëndo një gazetë, jo? Po, po, ju thashë, a, gazetë ati vinë ata. Po tjetër. Po fregojmë, mos me burgosin doktorin. Edhe vajza shumë po më prengosë. Kam bitë atje vetëm, pas kënë të vetin. Skep se frikosh, jo. Do të abinim na vajzën këtu. Iqë më shumërzit. Po, hajde shkojmë në otë. Po, bolë që në rumë këtu. Hajde shkojmë atje. Në otë, bojmë ma abete. Hajde, njësë. Hajde shkojmë. Ta është përshkën drejt në policia, po? Po, me kanë thëmë të lajmërohet në orën 10. Shqipën mos e dërgosat në shkollë. Le të qetësohet pak. Sigurisht është qetësuar shumë atje. Po kam frikë mos për të ndalin në polici. Nuk e besoj. E kam avokatën e veti. Nëse me ndalin, ajtë të lajmërohet. Nuk e di, zotri, sa jemi informuar, se gjyqtari jetues neve nga ka besuar në zhvillimin e hetimeve dhe se me vendimin me shkrim është ndaluar pjesëmarrja e avokatit gjatë procedurës paraprake, e cila, siç dihet, mund të zgjasë edhe 6 muaj. Prandaj,
jo nuk mund të merrni pjesë as gjatë procedurës së dëgjimit të pandehurit, as me rastin e dëgjimit të dëshmitarit. Prandaj ju lutem na lironi. Zot inspektor, unë jam informuar për këtë anonim të gjykatës. Kjo të vendim është i kundërligjshëm, sepse sipas ligjit të procedurës penale, hetimet i zhvillon gjyqtari hetues e jo organet e sigurimit shtetëror. Prandaj unë ju lut që të mundsoni asistimin me rast të dëgjimit të pandehurit, përndryshe gjykata, duke u besuar hetimet ju në këtë mënyrë, në kundërshtim me ligjin, e bën këtë me qëllim që ju të përdorni torturën dhe të impononi klientit të bëjë deklarata të rreme, deklarata vetë akuzuese, e ato nuk mund të shërbejnë si prova në procedurën penale sipas ligjit. Urdhëroni ju përdorni mjetet tuaja juridike që shkojnë në favor juaj. Tash ju lutem na lironi të punojmë ispraktik të gjithë. Mirë, zot inspektor, ditën e mirë, unë do të veproj kështu bashkim. Unë të këshiloj, që ti të mbrosh me heshtje, sepse këta nuk kanë drejt dëgjojnë ty dhe këto deklarata nuk kanë lerë. Ja, se mreko, ispratit e gospodina. Mire, mire, miru pafshit. Ullë. Bajrami nuk në duhet, veç në pengon. Pa prezencën e avokatit tim, unë nuk do të përgjigjem në asnjë pyetje. Këtë ta keni të qartë qysh në fillim. Nuk do të ketë pyetje për të cilat ju duhet avokati. Ju kam thirrë vetëm të bisedoj. Asgjë tjetër. Pak si tepër po bisedoni me mua. Herën e kaluar më thirrën një inspektor tjetër. Tash po më thirrni ju. Mos më tepronin. Ai tjetëri se thoni ju ka pasur një përkesi. Mua më ka dhënë për detyrë që ta zëvendësoj. E ka pasur shumë shkolle. E ka pasur mikë. Shumë. Mua më ka takuar dhe që ta zëvendësoj. Dikush e ka vrarë. Nuk është e mundur. Ju po më provokoni. Sigurisht doni të më kurdisni në doni lojtuajnë. Ne e dim e ju nuk e keni vrarë. Këtë e dim, por të nesërën pasi që juve ju ka marrë në pyetje, është gjetur i vrarë. E ka pas ditë lirë, ka dalë në qytet, ka dalë me shok, me kemë shtrëku, e dim, por pas tri ditësh, është gjetë në malë në i vrarë me tre plumbë. Më falni, nuk po e besoj. Një dhe më shka. Po për atë kinë se dikush e ka vrarë inspektorin, me duket një reale. Talëm këtë bisetë. Kjo nuk është temë për të cilën ju kam thirrë. E pos kësaj, nëse ju filloni të më gënjeni, unë do të bëhem nervoz dhe biseda jo në sundit, nuk do të këtë të fare këtë. Pra kështu, lidhur me firme dhe dyqanet e juaja ka disa rëshime, por do të rregullojmë këtë çështje. Duhet ta paguani tatimin, që nuk e keni paguar të rivjet, duhet të paguani dënimin si pas ligjit dhe pastaj mund të vazhdoni punën si përpara. Për ndryshe, laun, nëse shpejti ju lirurin. 30 nuk i kam paguar tatimin dhe ju me keni lejuar që t'i mbaju në magazet dhe dyqanet e mija 30 pa paguar tatimin? A ka kjo logjike? Po mirë, bashkime, a keni ardhur të fjalloseni me mua apo keni ardhur që të mirëmi vesh dhe të bisedojmë si njerëz? Më falni, por unë nuk kam ardhur të bisedoj me ju. Nuk kam ardhur as të mirëmi vesh si thoni ju. Unë kam ardhur sepse ju me keni urdhëruar që të lajmërojmë çdo ditë në polici. Po, birokracia administratës. Nuk keni nevojë të lajmërojmë në polici. Nëse ju del do një problem, lirisht mund të vini tek unë dhe të bisedojmë. E rëzjeli. Do të thotë vetëm kaq. Ju për këtë me paske thirë. Po, vetëm kaq. Nëse keni ndonjë punë, mund të ndërprej. Bisedojmë në njerë tjetër. A ju në shahë? Luaj? E kam një problem. E cili duke, e si probleme dhe shahat, e nuk po mund të të tërgjithë kursis. E një një bistin të rastisë. Po, si përfarësisht. Po, doktorin islami? Ate e kam i kështëpije, babën e ndjerë e kam i ku. Duke i shletuar shënimit dhe inspektorit të ndjerë, e gjitha një fletë,
mandament të bisedoj me Bislim Krasniqin, juristi pa punë. Por Bislimin nga ka humbur dhe nuk po mundeve me gjithë kursisi, ose të një rastisht se kusht. Po e di, ka shkuar të kërkoj punë në Evropë. Vajzën e vllau të kalon të natë për kujdesimi për te. E jeni i sigur se ka dalë jashtë? Po ashtu më ka thënë. Ju e njeni Bislimin, e njeni edhe doktor Islamin. Islamin nuk e njeni Bislimin. Inspektori ka biseduar me ju, është nisur të bisedoj me Bislimin, dhe është gjetur i vdekur. Bislimi, Islami, inspektori, bashkimi. Njehen, nuk njehen. Dhe në rreth, por inspektori mbetet i vrarë. Tamam si në shak. Të gjitha figurat kryesore i kam në tabelë, e problemi mbetet i pazgjedhur. E pastisëm shtëpinë e Bislimit, nuk jetë pazgjedhur. Sot kanë shkuar dhe pastisëm shtëpinë e Islamit, por nuk besoj se edhe atje do të gjejnë gjë. Shtëpinë tuaj, unë nuk lejo. Ka vdek baba, u a kanë bjotë i qarët në firme, flaun u a kanë përkosi, me ndoj se keni pasat një afshqetsime. Problemi shohët për kretë. Sigurisht njëni duke lozur me figurat të gabuara. Duhet të ndroni figurat. Me ndoni? Ku të dinë? Ndështë ta edhe keni të drejtë. Si të qoftë ju jeni i lirë, mund të shkoj. Gati arrova. Nëna juaj dje kishte qenë në shtëpinë e Bislimit bashkë me vajzën e vogël. A ka qenë domosdoshme të shkojë në atë shtëpi? Vajza kishte ikur prej shkollës dhe ka shkuar në shtëpinë e vet. Nana ka shkuar dhe ka marrë vajzën. Vetëm vajzën. Asgjë tjetër. Do një send, do një letër. Vajza kishte marrë dhe fotografinë e prindërve të saj. A, po. Do të shkoni drejt në shtëpinë tuaj? Po. Nëse nuk ju pengon, do të shkojmë së bashku. Ku do shkojmë së bashku? Në shtëpinë time? Më duhet të bisedoj edhe me nënën tuaj. Më mirë është që të bisedojmë atje, sesa ta sjellim gruan e moshuar këtu. Si mendoni? S'kam si çka të mendoj. Nana ime është grua e rrezikshme. Ndoshta ajo e ka vrarë inspektori? Talloni ju, talloni. E mua me lënë koka. Udhërni. Pres! Urdhura bashkim. Kire nanë le të dalja, shpenja. Êshtë të shtrirë të pëshojnë, dështë edhe kafjetë. Nëse kafjetë, atëherë të gjenë nga gjumi. Shtëpina pas këtë bukur. Kush ka banuar të përbara? Askush. Shtëpina ka ndërtu baba. Përtet? Përbara, këtu ka banuar një farë Miroslavi. Miroslav Toshiqi. Shtëpini ka shitur babaj tuaj. Babaj juaj e pas ka rënuar shtëpinë e ti të vjetër dhe e pas ka ndërtuar të teren, apo jo? A një qka? Nuk po shë se ku po e qitë një? A që, të po e bisedoj. A i Miroslavi është shpërngullur nga Kosova. Ashtu. Pasi po e ditë kitë ka që mirë historinë ati farë Miroslavi, atëherë duhet të adinë edhe këtë. Ai farë Miroslavi ka qenë kolonist. Ka ardhur dikon nga Serbia me njerë pas luftës.
shteti juaj, shteti komunist ja ka dhënë këtë trual dhe a i ka ndërtuar shtëpinë. Pas disa vjetësh, a e ka shitur këtë shtëpi. I ka marrë parat e gashme dhe është kthyer prej nga ka ardhur. Miroslavi nuk ka qenë as i Prishtinës e as Kosovar. Ka ardhur si varfanjak, me gjepat e zbrazit. E është kthyer me gjepa plot, si zotri. Bashkin, çka ka ndodhur? Asgjë nuk ka ndodhur. Ky zotëriu dëshiron të bisedoj me ty. Me mu? Është nga policia. Më falni zonjë, vetëm një pyetje. Pse keni shkuar dje në shtëpinë e Veslimit? Nëse nuk ju vjen rënë të më thuani. Nën, tregoj drejt. Nuk ke nevojë të pikosh. U vënë vajza për shkollë, u bëna merak dhe... Ma murmenja se ka shku atje. Kur shkova atje gjeta. Si keni mund të shkatroni ashtu atë shpit, fukares, s'kishit lën gjop aty. A i frigojnë një zotit? E Bislimi? A mund të më tregoni se kushtaj? Bislimi? Shka, këtë ju nëse përshkajaj? Në laqikë ndirë dhe shkoj diku. Tha se ndoshta të shkoj në Gjermania, po ku ta di unë se ku? Firma një vajzën, vetëm të shofë si duket. Shpres! Pres! Bjerë e Shqipën, për në duhet. Edhe fmit për i meri në pytje. A keni ju fe? A keni zot? A gjitha të një ditë për të përdoj. Vërtet, e pas keni në në nevërë zishmë. Duhet ta marr atë investim në punë. Apo se desi këtë bashkua? Po. Ku? Ashtë në Gjermani. Si kësë farë pushti po kërka. A do të fali? Do të fali. A me tregon, a me mirë është pushka ime, apo pushka atë bashkim? E dhe bashkim nuk ka pushk. Ashtu. Qenë ka vajzë e zgjuar. Po i mbaj ka në mend të gjitha që ka i thot dikush. Me falni, ju bezdisa, por kështu e kapu me jo. Ditën e mirë. Zdo një panit. Po të vim brenda në mënyrë të qerë dhe në sa ma normal. E pastaj me shpejtësi duhet të largojnë gjerat në lera. Me duket se do të vim dhe të nabastisin shtëpinë. Vërtet? Ndoshta nuk të treguan për këta. Tërthora zi dhe me treguan. Kë inspektori me tha se pas kanë pasur ndërmend të vim dhe të nabastisin shtëpinë. Por kinë se kjo nuk i pas ka lejuar. Qka të mshefim dhe ku të mshefim? Dhe gjitha i kemi të reja dhe në vlefshme. Djetoj nënë se qka duhet mim shef. Gjerat e arit, parat, devizat, atë të im brëndë. Thank you.
pastaj dar pastri shtërpis dhe i pushtë të gjitha në lejë. Nën, të mbaj vetër. Në një shka që do të vinë të nga pastisi. Për pastisë në të tjerët, dhe nga pastisë në dhe neve. Bashin me lajim, që ta ka në lajim? Me i rotullu. Vetëm ta kështë e bashkë të kine pëslim. Mu se kara bonga. Dhe ty rotullojme. Të gjitha prap do t'i kthejmë në përvendet e veta. Por nuk kështë e kiamet, jo e nëtë. Ta në shkutim bi radiator. Ta shë do t'i kthejmë. Nuk bono. Jetojmë si zakonisht. Kur të hynë, le të hynë, do të sillemi me dignitet. Bashkim, unë nuk mundem. Krit trupi po më dridhet. Mandej, djali do të friksohet, do të merë trauma. Fëmijët nuk i ngutin. Ah, nuk ka kam besën. Mandej, do të marrë djalin dhe të shpejmë te motra ime në Prizren. Edhe ashtu djalin e madha kam atje. Nuk mund të përballoj hyrjen aty në bandalme në shtëpinë time. Ndoshta edhe nuk e ke keq. Merresh shifën dhe... Fëmijit dhe shko në Prizren. Rrini atje gjersa të kaloj kërë rëmuj. Ashtu arma. Alo? Asë kushtë për lajmë. Alo? Po, shpresa jem. Si jemi? Mirë, të gjithë jemi mirë. Ashtu? Po s'kan shkuar atje? Po, gjithë se si do të vim. Po s'kan shkuar në nashec. Pleq që në kam vetë në shtë. Po mirë, atë e shkojnë dhe ju në shes, vend keni mjaftë. Po shkojmë, shkojtë i përgatës valigjet. Bashkim, mua të lutë mës më ngutës, nuk munde me shku. Pse në, dile dhe ti pak në ajtë pasta. Nuk munde, unë du të rrinë e shtëpive dhe arru shtëpive. Nuk e nevoj ti të rrisht arru e shtëpive, unë jam këtu. Tjetër je, ti e tjetër jam unë. Nanë, për bësh gati edhe ti. Nana nuk vjerë. Pse nanë? Nuk mundem. A do një ta merë një dhe shqipe? Po pra, si jo. Eja shqipe të të vesh. Jo, nuk nua. Hajde shqipe, nuk kam kohë të lusë shumë. E pse nuk po shkon shpe? Ati ashtë liqeni, luar me besnikun, gjuni gurë në ujë, i shikon një pëndyn, lërë zoj që t'ka këndojnë. Pse s'po shkon? Jo, nuk dua. E më shpej babin, aja kema marrë. Mirë, shkoni ju, e unë e shqipja të të rëmë shtëpi. Nanë, për me në keqë që për të lë vetë, por... Eja besnik të të veshi? Shqime, babi kur të vjena i s'mas pari më kërkon mungo, e unë pas taj e të besjel të ti. Babi nuk mundet me unë, viri shko me besnik. Dhe imi gati të një. Gjalli babës. Më su gazdroa të jetë tezja, një mjatë benzinë autorinë. Po, dje ka mbush. Kujtës, në do zikë shrejtë. A e të pas gjyshja, bërë i të falja vlaut, rë urtë. A të shkujmë edhe nga dhere poshë për cilë. Ha! Kemi gabuar, bura.
Keni gabu me kohë, keni gabu që nuk keni armatosh. E qysh kemi mujtë mu armatosh o sysh? Kur çdo 5-6 vjet kanë hi qëtë mrena, e ti kanë marë artë, asë një plumë nuk të kam e të shpi. Një e di burra, nga luft a shpëtumë, luft nuk do të kjetë. E, sa do me zgatë kjo punë, ato posë dhere një jetin. Më nuk të thea se nuk do të kjetë luft në Kosovë. E ende mund të përcet lufta në Kosovë. Shkohet besë nuk i zjetë. Parë tonë kanë thonë dhe manet e kalonë. Shkohet besë mos me i zonë. Sërë nuk i mi besue. Gjithë mona kanë tratue. Me nere mas luftës, na kemi kërku që popit vetë vendosë për fatin e vetë. Na janë përgjith me tortura, me vrasje, me teror. 25-shin, në kuvendin i Prizrenit, me dhunjës bashkanë gjithë Kosova-Sërbisë. Prap me teror, vrasje, burgosje. 58-shin, kemi kërku flamurin të përdorim, ta kemi drejtëre flamurin tonë. Na janë përgjith me teror, me vrasje, me burgosje. 68-shin, kemi kërku universitetin, prap terori, vrasje, burgosje. 90-shin, kuvendin i Kosovës, e shpallin veçsi, e shpallin Kosovën shtetë të pavarur. Dhe që ka ndodhi? Dhe është përgjej Serbia me teror të egrë, dhe këtë teror egrë po zgjatë edhe sot e kësoj dite. Serbia e nëshkujti paqen në Dejton, e nëshkujti paqen në Paris, pa për Kosovën, androj diqka? Asgja. Sa e në kemi besue, gjithmonë në kam thratue. Na mi besu shka otë, jo heq, po shka me bon, a hihet në malë pasakic. Ke drejt pasakic ma nuk shkot, nëse s'ke sakic me prej malin, atë ti do t'a pastrosh malin. Dhe gjitha kemi sigurët. Serbia për se shpeti të tërheqë ka Kosova forësat ushtarake, edhe policore. Do tërheqën edhe ushtria e Sheshelit edhe Arkanit. Po nuk kanë frikë, se gjatë tërheqës e këtyre forësat ushtarake, mos po bojnë dhe një gjakdje dhe mbi populatën e pafajshme. Kjo rezik i kanosët mas shumëti fshatrave që janë etikisht të pasra shqiptare. Kjo mund të ndodhë. E, qka mund bëjnë ne? Moj bojnë pa të asyrë. Të japim roje. Të rrëmë fshatin. Ti përcjenëm konvojët e ushtrisë dhe policisë, shojmë ku po shkojnë, qka po bojnë, ka po silën. E nëse e shojmë se po i surën fshatit, atëre të paktën ti largoni gra dhe fmi, ti strehoni dikon. Ma mirë është të vdesesh në prag të derës e në bortondin ty punë që të bine fshatin, se sa të vdesesh në gjumë. Heroje jemi duke bërë ka herë. Po qëfar do bije kemi prej kësaj? Kjo është mirë burë, mirë se herë dhe ronë, hajde burë. Po ja, po hullë në stu mas dere, mos t'ja u zhyti tjergën, a? Natën e mirë, burra. Pritë, oma, pritë. Ku po shkonë? Ti endë që ullë që duhet, e po shkonë. A, jo, jo, nuk kam kohë. Edhe delet nuk i kam ratuë. Po, erdha ves mi u thonë se qenë jam sonte, diska nuk po ratuhet. Diska po le shume, po turët e... Kur dola, dola dhe posha që poshë në gjatë do drita kojë gjatë mlaja. Qëpar drita rëmë? Të automobilit atë zjermin? A i tybe nuk e di. Dëllë e jurenia këqërnia. Qo malë, shkojmë shkojmë. Hajde, shkojmë dhe. Çaj dhe apreti po abetin. Ka shpet? Si shkoj funda? Shoba pohët mirë. Di, nuk është mirë. Poshtë të kthesen tre kamione ushtarak, se cili për masë kanë nga i top. Shola nuk e kanë menën me nga bombardu, veç qaq. Nuk nga bombardojnë, edhe do një ditë jemi të sigurët. Unë nuk pash mirë në tërë, por rrëtë zjarëmit janë shumë ushtarë.
gjithmonë i ndezin zjarë. Sikur të mundë nga tërgojnë që janë këto. E din, e din. E bëjnë me qëllim o sy. Do të tërgojnë se janë aty. Mm. Do të tërgojnë se e mojnë fshatin në shënjestër. Do si kur të thonë, këto jemi na për ju presin. Në është është edhe ma mirë që e din na ku jënë. Po thua? Po, vallo. Izer, në. Po, o, rini, po, rini. Notën e mirë. Po, pse po mutin? Po, edhe jetë që mëse. Notën e mirë. Notën e mirë. Ashtu mendoj dhëmë, ushtria regullë t'ka ma te për disiplinë. Po nëse hynë ushtria në fshatë, e kini para me ndukte? Hmm. Nëse hynë fshatë, asë njani i gjallë prej aty nuk do t'dali. Ka her i presim. Syr, për në ata djemë që dërgove në Prishtinë nuk u këthy? Unë e mole ishim Prishtinë, por nuk deshën flasim para gjithë, ata nuk e dinë pëse t'i e këtu. Hmm. Bo koshom, u t'aku në doktorin? Po, me fatë jo temë që t'rinë e ndë këtu. Vajzën e ke mirë, regullisht shkon shkollë. A ma këshin bastis shtëpin? Po, shtëpin tënde edhe kajtë ma halë. Doktorin, nuk e këshin ma në pykje? Dhe i djejo, a i mendonë se nuk ju kanë pa të i dalë matë policin, sepse t'ju kishin pa me sigurit dhe t'a kishin më burgosë. Dukët si logikshme, për jo? Si ishte situata në Prishtinë, a kishte shumë policin? Ma shumë se herve tjera. Po për djeta Ametit, për lirë dhe bashkimin, ju thani që ka doktore? Jo, nuk i përmendi ata. Kryesorja, vajzën e ke mirë. Po e lorë për shtinë edhe ndoj dite, ma ndhe i shkoj me marë. Doktor, vend nga ti këtu? E vizitova një pacientin. Nuk të pas kam burgosur. Zakonisht ata që i bastisin edhe i burgosin. Bëjnë nga një herë për jashtime si duket. Ty nuk të bastisin? Nuk besoj se do të vinë.
Nuk kanë s'ke qka të gjenë, pra ndaj edhe nuk vinë. Nuk bastisi për të gjetur, diqka bastisi për të mbajt në tension, për të për tortur, për në peksuar. E ndërkohë nëse gjenë arru, se ndoj dëvizë e marri, si suve një. Si silëshin ndaj te, kur të bastisi? Ndhe me ishim bukur korek, por ndaj banesës nuk ishim më shirë fare. Mi rutulluan të gjitha, libret një nga një mi shletuan. Dhe të më ullan njërë, skaj, dhe po shikoje. Të më rëngjë? Qka kanë pas më marri, mi morën vetër të isma e kadares në libret rëllepsosis dhe notesin e numërëve telefonit. Notesin? Qka ju nevojitët notesin? Duan të di numërët e kujti kanë dëshënuar me kë flasin telefon, me dhe njeri ju duhet jeti që kur par dialogu. Do të vishë të vi të pim nga një kafe. Nuk kam kohë, pacienti i më pret. Kush është ai parashtëpisë aty? Nuk e di, po shkoj të shikoj. Kujdes, duhet të jetë tyre. Ditën e mirë. A keni ndo një urdhëresë me shkrim? Kur erdhën mend? Para dy ore. As nuk troketën në derë. Hynë me rëmbim dhe me i herja nisën. Edhe dhomën e fëmijëve e kanë hallakat mizërisht. Dhe ti hallakasin e nërë. Të gjitha prap i kthejmë në përvendet të tyre. Dobro gazda. Jel'i vo domasinska kusjelne? Dej rakja, kafa. A jedan viski mora da ima negde sakrive na uzje. Me kafe edhe me raki. E kam princip, ti shërbej musafirë të mi.
ulli për në rakim, po nuk e gjeta të kohë. E kam jekur, më nëmi. Me kohë e kam jekur. Drejti lajmë Roma avokatit. Nuk paska signal. Ma paski të ndërprej telefonin. Mosha nisi plati u rapshëm. Telefonin ma keni ndërprej. Shta e mu përshërqë. Ajde. Adesso per te zendri, un nuovo luogo.
fat se nuk do të më bastis një shtëpin. Që në keni ta më mburë. Për më ishën fjallë. Unë nuk jemi për të qishëm. Vendosin nga të djerët. Do të rejtëdami nuk po mundë me gjithë. Në humbi parasynë. Njësën jemi taku me të. Po jem takuar aty rrëth orës 16, para shtëpisime. U përshëndetemi ndruam 2-3 fjallë. Vënda. Po po, ashtu e dim. E dim. Nuk besoj se do t'jeti ikur. Sigurisht është në zanë me ndonjë shoqni. E gjeni nesër me siguri. Po, por, po kam frikë se nuk e zgjodha problemin e shaltë. Unë ba shumë figura. Inspektori u vra, Bislimi shkoj në Gjermani, doktori hiku, nuk e një metur vetë mjë. Prandaj urdhërova të të sili. Nuk e zgjodha t'ju humbi edhe ju. Mendime dhe juve ndoshta sa i përket këti problemi, prit me nuk do të keni kur farhajri. Për kundra zi, unë mendoj se do të mendim unë i shumë. Po e fillojnë kështu, qka biseduat me doktore dhe kushko e i? Jo. Po e fillojnë kështu, se pari, a jam i arrestuar. Mund të duhet se po, jeni para Burgosi, jeni në nëhetime. Atëherë kërkoj të kemë edhe avokatin të. Ta shështëvorë, natë, avokatin e vrasin nesër. Pa prezencën avokatit tim nuk do të përgjigjëm në asë një pyqe. Avokatit tash nuk në duhet. Nëse ngrisim akt padin kundër të një për vepër penale, atër ju duhet avokatit. Të vazhdojmë pra. Qka biseduat me doktorin dhe ku shkoj a i? Unë kam kohë mjaftë, pa mbarua bisedin e të dy, avokatin asë si do të lajmërojmë. Ovo da znate, por të dini edhe këtë, kohë kam mjaftë, por të rrimë nuk kam. Jo është njështë u opasnësti. E ti që inspektorin ju nuk e keni vra. Vetëm e thoni qka keni biseduar me doktorin dhe ku shkoj ai. Pa prezencën e avokatit tim, nuk përgjigjëm në asë një pyjtje. Si tash? Si pas dy orëve. Në regull, po shose me juve nuk vlenë me të mirë. Mogu do vratim shta oqju. Unë t'ju fusë mrenda dhe të harroj. Të harroj me javë, me muaj. Da zaboravim da postojte. Zaboravljam ja, zaboravlja Bog. Edhe ty të tjerë që shtu munduan. Në fillim. Por me vonë, erdhën dhe pikuth një nduar që ti ndëgjoj. Vodiga, u peticu. I vezhiga. Kur të mërë malë të më shohësh, lajmëroje guardianët. Shipe, zgjoqike jeme. Shipe, gjose si jam mirë. Nga, shko thire, doktor Islamin dhe Bajramin. Thuj, të zja dritë për vdes. Jo, më vdes, dhe lute, mam, mam. Ngo të qike jeme shpejt, shpejt shko. Me shëpaltën, me shumë mirë dhe shko më së bëna. Shko mas parit e kujshit.
mas hera, islamin dhe bajramin. Shko mas parit e kojshit këqyr mas kana. A, beslim, si po duket tereni, a? Tereni mirë fosh, po a do t'kemi lojtar? Do t'kemi lojtar, sa të dush do t'kemi, po si. A di qka? Kur t'vi koha, gjitha këto male do t'i mbushi me plisat balë. Po, a di kush në ka ardhë, a? Doktor? Por bes në të njohëta. Shka pas kemë bërë kështu, ej? A kemi kalu në ilegalitet, a s'kemi kalu, a? A? Ike dhe ti, a? Nuk bato qare, te për unë ngushtua rrethi. Po, po. E di qka, më falj, duhet të shkoj. Edhe ju më sërini shumë ja, shkoni, no, dhe da ti mund bëni mua betë. Ra me e edhe ti më, hajtë. Hajtë, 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 hajtë. Po, shkoj, po. More, në atë të qërtu një ka një vrej qëtjeti, po bo më kogja kalablak, e. Po, kush ja u të regoj rrugën kynë, a? Aj. A, doktor, do të thot në pas ka zbulu se ne të dy kemi vrojë inspektorin. Besa nuk e di, si duket jemi të dyshim, por të sigur të enda nuk janë. Erdhen,
Ma basti se shtopin, më morën në polici, më majtën 5 ore më lëshuar. Do më thonë se nuk e dini se ne kemi vrarë, se për ndryshe nuk do të më lëshonin kursësi. Doktor, çka të përshin polici? Gjithçka. Ku shkoj, çka punoj, si punon ambulanca nana Tereze, kush na i dërgon barnat, kush na jep rrogat. Më pyetën edhe për ty. A e nje, më thënë, jo, thash kush është ai. Besoj që nuk e dina se si dukesh ti. Po, si është situata në Prishtinë, si e kam Shqipën? Situata është shumë e tendosur. Këtë lagjin e shtepisate kanë bastisur, kanë marrë shumë njerëz në pyetje. E sa për këtë Shqipës puna është kështu. Gruaja bashkimit e ka marrë djalin dhe ka shkuar te motra vetë në Prizren. Bashkimet ja kanë bastisur shtëpinë dhe sipas të gjitha gjasave kanë burgosur, kështu që kanë frikë se Shqipja kanë ngel vetë në zonin dritë të shtëpi. Mos me, që në ka bërë fort keq? E mos si është e punën në fshat, a bisedove gjallë me fshatarët. Do thotë, s'kam qare pa shku dhe me marë vajsën. Kusht të shkoj? Ti? Pa. Kur se si? Të kapin me një herë. Ndosht edhe nuk më kapin. Nuk më njohet ti, nuk më njohet asa ta. Edhe vetë tha se nuk e din se si duken. Bisedojmë se onte ndosht të adërgojnë dikë dhe marë i vajzë. Nuk bënd të adërgojnë dikë, doktor. Do të frigohet vajzë edhe më tepër. Po s'kësoj zëja drit, nuk jam vajzë njëzë të panjohor. S'kam qare pa shku vetë. Do të bëjmë kështu. Shko, por pas 3-4 ditësh. Pas 3-4 ditësh? Nuk mund të pres 3-4 ditë, doktor. Gjithë që ka mërë të ndodhë për 3-4 ditë. Nuk ka se që ka të ndodhë, duhet të presin dhe sa të qëtësot situata rrë shtëpisë e bashkimit. Dhe sa të vendosin diqka, ose li rollo se mba një burgë. Si do që të bëhet ti, do të kesh më lehtë të hysh në shtëpinë tyre. Shpirti po më ndinë se diqka nuk është në regullë me vajzën. Po ndjej nevojnë, doktor, të nisem tash, në këmbë, me njëherë. Po ndjej se po më thretë. Se që kam një parandjenjë të keqë. Hiq u parandjenjeve, nuk kemi kohë të merremi me parandjenja. Kemi ne punë tjera.
mos gabote, rasti ishte avrosh shtëpisate. Pasu me kam dërmend, nuk jam në naiv, doktor. Unë mendoj se policia për cilin vajzën, prandaj është rrezik të të shohim atë. Fje kujdes. Ja, u muan avesh. Mitrovic, vërti të pazari du, prej aty deri të autobusi, shkoni kënë. Traktorin aty ku do të aleni, do të gjeni edhe ku të kreni për Prishtine. 2, 2, 3, sot këtë nevoj, traktori ju për të aty. Baca Syv, unë nuk do të thejem e ta. Unë vetëm e marë vajzën dhe japi Gjemës. E Gjema, pastaj, vjen me vajzën. Unë këthejem vetë si të dije si të mundet. Visi, ma imbajten me numrat e telefonove si të vesh. Po, po, imbajten, imbajten. Nëse duhet ti kësh ose të mshepi liku në Prishtinë, shkona të ven ku të vash. Ditën, natën, pa marë parasin që farë kove është vetëm lejnë rëpën e të ven. Doktor, te për po brengosës, doktor. Ha, po. Dëgjo, nëse të kanose të rëziku, ik, dhe shkotoj e kokën. Tjetër herë marim vajzë. Brej, brejmo, s'kapë. Ka vonë që në shumë të shkoj. Në shta, por kush do të ndajte? Do. Kështim, unë përndalim këtu. Do të fillim këne pari. Cila shtëpia? Shtëpia është në pjesën në rejë qytetit. Ta shligje në altë. A dhe në shëbimin? Po. Shë që të lutem, merë një taksi, dirë prapave shërbimit dhe prejtë aty. Unë ose dikush e cilin vajzër. Mirë. Por më spetë shumë, nëse vënohëm, ti ikë. Regu. Ha? Hajde, u poshë. Mirë poshë. Thank you.
gjallë që i ke, o Zotë. Në borg? Nanë. Ska bo nanë kështë. Shpizdi. Kush jetë? Iler. Në tonjer? Jetë. Isimi. Ska kanë do të kështë. Ska bo me nanë. Se duke di, edhe një edhe pra 5 minutave, i gjitha gjithu të vdekora, si duket me ditë të rastrangrën asgjë. Po shme të atas një. Ilir, prit një edhe të gjithë që më thamë, ki kujtes, vlaut të ka burgos, bashkimi kje në burg, policia dhe ka bërë kështu shpi. Kjo është Shqipja, motra e shpatit. Ilir, digjom se nuk kam shumë kohë, Ilir. Aso nuk kam kohë. Ku për shkon? Po shkoj të pëshim parë, që të tras njëhet. Hajtë. Shqipe, ujtë. Zjadrit! Nan. Nan. Nan Iliria. Më liruan nga burë, nan. Ta është jenë mjeku i thira. Pas fëqik nuk ishë në përshpia të veta. Isi, që ka ndohë të. Ilir, doktor Islami edhe unë kemi hit nga qyteti sepse kemi vrani policë. Unë nuk thiva ta marvajzër. Ti do të më ndimash. Si të ndimajnë? Kështu. Mere vajzër, dim në rrugë, deri të kthesa e parë. Pra përveç shërbimit, është një taksi. Fute vajzën automobil dhe këthu në shtëpi. E ti ku do t'jesh? Dijon, mas pari për cilë mundit i djera. Pagu ma kinë si qushti që ki blej. Kur dalë në rrungë, atër ti nisu me vajzën. E kjo? Zjadrit? Zjadrit? Kushti? Zjadrit? Kushti? I lirin? E li rupi burgut. Po, ta vjen mjeku. Boma hala.
vallë zëja drite. Non, non, të ndimoj të më shtetesh, ma. Ndimoj të sërë. Non. Vetëm 5 minuta. Me njerë këtë. Shqipe, e këto. Dëgjoj Shqipe, unë po dal poshtë. Ti rri me lirin. Mandej të merr lirin e bjerë të une. Ku po shkon? Mos më le. Shqipe, dëgjoj. Unë kam marrë për ty. Unë nuk shkoj pa ti. Rriti këtu me të zëndrit, të merr lirin bjerë poshtë. Shqipe, mos më mirë, Shqipe, ullë aty. Librëshok, shtatra është t'jollë. Ja kom shi do tomë njonit, e ja kom haru shpinë. Këto dikon dhe? Ke haru shpinë? Që e shpia? Krej shqiptarja të. Idemo. Onaj shqiptar, maj, kumë jebe, përdo!